për shkak të punës unë falem në rrugë dhe kam dëgjuar se nuk është mirë sepse në rrugë mund të ketë edhe urin qenësh. Ne në Islam obligohemi për atë që shohim me sy. Jo për atë që çfarë mund të ketë ndodhur në atë rrugë, në kohën e dinosaurëve ose në kohën e mretit zog. Ti në Islam obligohesh për atë që sheh ka diçka aty që është njoll, ka diçka aty që është lënd mbeturin diçka s'ka Allahu Akbar fal namaz. Ka që është historia, nuk ka ne filozofi të madhe. Jo po sa aty mund, po edhe nëse kanë urinuar qend karashi ju nesër në norën 3 mjesit. Thuj shëjtanit. Thuj po, po, po kanë kalu qenë këtu, se s'kishin vend tjetër ku kalojshin, edhe që që mas tre orë shërë ashtë edhe u la mua bedin. Në më këto fantazit e qoditshme